Në qytetin e Mitrovicës përmbajt festivali Manifesta 14, sonte u përurua instalacioni artistik unik që është vendosur në lumin Iber. Lidhemi tani direkt me gazetarin ton atje, Arlinda Sejda, e cila e ka përcjell këtë ngjarje. Arlinda, mirë mbrëma dhe si po duket kjo vepër arti atje dhe cili është interesimi qytetarëve për këtë festival? Përshëndetje Fadile për ty në studio dhe gjithë shikuesit nga Mitrovica. Po, ashtu si që that, manifestimi sa po ka nisur dhe instalacioni tashmë ndodhet afër urës së lumit Iber. Për detaje do të flasim me drejtoreshën e kulturës së komunës së Mitrovicës, zonja Valdete Idrizi. Përshëndetje nderuara. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne dhe shikuesit. A mund të na tregoni për rëndësinë e këtij instalacioni simbolikën dhe pikrisht pse në Mitrovica? Faleminderit shumë që shpe dëgjoni edhe kryetari i komunës, domethënë Medri Hamza tash po e bën edhe hapjen zyrtare të këtij instalacioni artistik e bërë nga domethënë artistja Stanislava Pinçu nga Ukraina dhe e kuruar nga Petrita Bazi që është në kuadër të manifestës së 14. Jam shumë e lumtur që ne si komunë, si Mitrovica faktikisht përveç Prishtinës kemi arrit domethënë edhe Mitrovicën me fut domethënë në kuadër të manifestës edhe pikrisht në lumin Iber që ka qenë gjithëherë vështirë me u bë diçka e tillë, e kështu që ky instalacion i cili është domethënë ka shumë interaksion edhe me veriun edhe me jugun me gjitha anët e mundshme, edhe shërben si një pikë bashkëpunimi, pikë komunikimi edhe pikë edhe shpresë, domethënë për qytetarët e Mitrovicës. Është një ndër aspektet kulturore që po organizohet në Mitrovicë, shihet që ka edhe pjesëmarrje të publikut ditëve në vazhdim. Po, tash më veç kemi pas edhe aktivitetet shumë ta, ne si DKRS kemi një aktivitet gjeshur, një 2-3 ditë, dhe më thëmë për mërgatën, po të dy muajt i kemi jashtë zakonisht stërmbushër me aktivitete, por edhe këtë instalacion kemi aktivitete ndryshme prej orë, dhe më thëmë, netve poetike, kinema, dhe më thëmë, debate të rinjve, kështu që në orë të ndryshme ditës, po shfrytëzohet maksimalisht mënyrë që thjesht me këthy, ideja jonë është që edhe Mitrovica me fut në hartë edhe në zhvillimet edhe të atraksioneve turistike. Jo vetëm në urë që ku gjithherë ka qenë imazhi që të ketë probleme apo ngjarje tjera, po edhe pse jo edhe shpresë edhe zhvillim. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë edhe juve për mundësi. Kaq nga kjo linjë e drejt për drejt nga Mitrovica. Alinda, të falenderoj shumë si dhe për intervistën e zhvilluar.